Kur qohesh, tha, qaj personi i cili të bjen men ty gjatë ditës, bëna një telefon. Ka njerë mendoj që na nuk e vlerësojnë shumë çka kemi për Shumë rreth. mirë, po është. Tu fillu prej shnetës, prej familjes, prej një banese ose shtëpie e madhe ose vogël, çfarë do, qoftë që kemi ku me shti kryt, e kemi një punë, e kemi disa të ardhuna, e kemi antarët e familjes. Besa këtu e lexova një ditë po ashtu të një shkrim që tha Hajde. Sot në mëngjes, ta kur qohesh, tha, qaj personi i cili të bjen men ty gjatë ditës, bëna një telefon. Për shembull, Oh, sa e bëna një mirë. telefon. Për shkak se asnjëherë nuk e dim kur ka me qenë momenti i fundit Bash. me një të afër, me një antar të familjes, me një mik, me një shok. Kështu që ja kom nis me praktiku. Do të thonë, nëse po më shkon mendja për dikon, po ja bëj një telefon. Ka njerë njerëz edhe çuditën, "Po çka u bo?" apo din. Ose si na mësuna Po, për veç qata. dashta me ta një zonin. Do të thonë, është një prej seneve që e kom lexu edhe që ishte njerëz dhe muni mirë, për shkak se jemi pak të çka përdert me teknologji, me shkrim, me internet. Po mirë. Okej. Sa bëni mirë që një ndove telefon. si detaj mashtinë në kryta është me Bëni një telefon praktiku. dikujt, na tha, nëse të shkon mendja për dikon, tha, bëni një telefon. Qysh je, ai mirë, a pim një kafe? Okej, ja, bash. Që është e pak me qenë në kontakt me njerëz, se jena shkep shumë, jena shkep shumë, jena bush, më thonë, shumë të varën edhe te puna, punë shpek, jena bu një farë agjende, që ato ju merrsha lakmia aty në djemve se nuk kanë agjendë. Më thonë, të Ku me ditën marrë? dalin edhe deri sa të kthehen mramje. Nuk e din Jo, as e çka ki ka me punën, bo. e ki drekën, e ki pauzën e kafës, e ki kohën e fitnessit, e tash jo iftari, e Bash. sene tjera, kështu që po, nëse ju bjen men për dikon, e se veç nëse ju një shkon menja të dikush, bëjnë një telefon. Kry, super. Shpend, a ki naj filozofi diqysh njët që e njek? Po, e kam. Okej, hajde, E se kam, do ndoshta mendo. Tu pa, tu bu. Filozofia tu pa, tu bu, unë nuk bëj plane. O, nuk Shpend, ndoshta me thonë, e qëta, besëm se Shka, filozofia ndoshta sot mendo. për sot, nesër këshyrim, tu pa, tu bu, është një filozofi që nuk është as filozofi, po është një vetje të cilën unë e kom njek gjithë. Unë është bëj plane ku me shku verës në pushim. Unë jam nis me shokun në pushim mas punës. Qysh jemi kontë në këto nisim për pushim. O, në du zanat spontane. Po veç spontane, kështu. për shembull, e folshim me disa shokë që jetojnë në Suedi, në fillim vitit e bojnë planin e pushimeve për korrik edhe gusht. Ka je O, nis. Ka je more. nis, të më këtë po shpo s'kena i ke rrugës, a po nis Zotëruna. lufta e tretë botërore, a, diçka kështu që për çat arsye. Shpend, para se marrë qëndresa, se kena rubrikën Tinguj me muzikë pak akustike.